Dhe thot, kemi gjujt, kemi janat e mu, jemi mundu me, me krejt forcat e mundshme televizjes, me milicin e Facebookut më të godit, ti përdo me mbet gjoll. Unë nuk përdo me mbet gjoll. Unë jam gjoll. Edhe politikisht, edhe si njeri, edhe si qytetari Republikës. Po debati sot shumë aty që u zhvillu, unë nis prej një elementi thellësisht diskriminuos, kur thot që unë nuk dërgoj përpara një proces të përzgjedhjes së drejtorit të institutit mjekësisë ligjore të një njeriu që ka pas qelësa në dorë të dhomës ku mbahen mostrat. E kuptoni jo çfarë do të thotë kjo? Një ministre në mënyrë arbitrare vendos me ndërprej procesin e vendosjes së drejtorit të institutit mjekësisë ligjore dhe përpara e bën mall me u djeg disa herë, më u vjedh disa herë se sa me vënë njërin për xhexhës aty për më kujdes për materialet të cilat janë të arkivuara dhe duhet jenë të mbrojtura mbranda. Do thotë heshtja e deputetëve të lëvizjes vetëvendose para një diskriminimi të tillë edhe një herë tregon se faktikisht aty nuk ka më material demokratik të, problemi është me punën e institutit, apo si mas jush është prap një farë tentimi madh me mbulu, ose me shkaktu dhe ma shumë paqartësi për rastin dhe ari. Unë sincerisht mendoj që prokurorit edhe si deputet, edhe si qytetar, edhe si prend, i bëj thirrje me shku, me bo autorizimin e kërkimit zyrave të lëvizjes vetëvendosje, aty ku marrin materialet elektronike të depozituara nga njerëzit si Dejona Mihajli dhe ish njerëzit të cilët sot nështa nuk janë ato zyre dhe flasin në publik për llojet e orkestrimeve që janë bërë edhe formën e komunikimit që janë bërë. Nëse zyrat e vetëvendosjes, kompjuterët aty, nuk dëshmojnë se sa edhe çka në fakt ka të bëj dhe kush është i involvuar, atëherë sigurisht që prokurori duhet të tregojë se kush është duke e penguar gjithë procesin e gjetjes së vjedhjes së mostrave. Sepse ajo nuk ka ndodhur, po flasim për vjedhjen e mostrave. Nuk po flasim për proceset në kaluar nëse kush çka ka ndodhur, unë mendoj që Instituti Zvicran ka kryer një pjesë të punës, ato janë çështje të interpretimeve që po duan t'i bëjnë politike, por për procesin e vjedhjes së mostrave, gjetja është në zyra televizis vetëvendosje. Dhe të njerëzit të cilët kanë marrë vendime e kanë komunikuar qoftë para, qoftë gjatë, apo pas. Kur thash që jeni një prej protagonistëve të seancës së sot, më është edhe një deklaratë tjetër e cila u dha në momentin kur u sqaru qëndrimi i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës lidhur me marrëveshjet ndërkombëtare, kështu që propozoj që edhe ato ta transmetojmë në mënyrë që të marrim pak më shumë info rreth asaj që ndodhi dhe eventualisht mund të pasojë në kuvent. Qëndrimi ynë politik për mos më i vetu marrëveshjen ndërkombëtare është për mi ju tregu sa e rëndësishme është opozita dhe sa e rëndësishëm është debati parlamentar dhe ndërtimi i konsenzusit për çështjet brendshme, jo për me dëmtu të mirën publike. Aleanca për Armin e Kosovës do të votoj. Po ashtu, ju them se si grup parlamentar kemë diskutu edhe me deputetin Aki Abozi, edhe ajo është zotu para prakesh që do t'ja votën për vetëmin arsye me pa fuqin opozitare që e ka. Se fletë Besnik Tahiri në mënd t'juin, a ka qenë veç konsulta, është diçka ma shumë? Vetëm konsul, do të ka disa javë që kemi bisedu zhblokimin e procesit të votimit, dhe qëndrimi em ka qenë pro zhblokimit procesit të votimit marrëveshjeve ndërkombëtare për dy arsye. Një, që du të treguar që nuk ka ekzekutiv që një shtetë parlamentar, republik parlamentare, mund të shantazhoj parlamentin, do të është gabim ideja e Kurtit që nuk vije unë të flas e të përgjigjem, sepse ekzekutivi është nën logaritëdhënien e parlamentit, dhe dyta,